Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wa salamu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ejma'in. Edhe sot do të vjoj me shpjegimin e 3 parimeve të Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab, erzallahu lahu al-ajra wa thawab, i cili thot: dhe i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam vjoi për 10 vjet rresht pas shpalljes duke thirrur në tauhid. Dhe pas 10 viteve u ngjit në qiell. I dërguari sallallahu alaihi wasallam, si të gjithë dërguarit e mëparshëm, thirrën në tauhid për 10 vjet rresht. Dhe parandaloi nga shirku, nga idhujtaria, pa pushim, duke filluar me farefisin e tij, siç Allahu i lartësuar e urdhëroi: "Wa andir ashiratak al-aqrabin", dhe thirrë farefisin tënd dhe njerëzit më të afërt. Dhe vjoi duke thirrur në tauhid para se të zbriteshin obligimet dhe detyrat e Islamit, para se të zbriste obligimi i namazit në këtë formë që ne e falim sot, dhe para se të zbriste obligimi i zekatit, dhe para se të zbriteshin të gjitha ligjet e tjera të Islamit. Madje edhe alkooli nuk ishte ndaluar ende aso kohe, madje as imoraliteti. Dhe i dërguari sallallahu alaihi wasallam vjoi për 10 vjet rresht duke thirrur në tauhid, në veçimin e Allahut në adhurim, dhe parandaloi dhe utërhoqi vrejtjen njerëzve që të bënin kujdes nga idhujtaria. Thirrin tauhid dhe parandaloi nga shirku. Dhe nuk thirrte tek punët e ndryshme të Islamit, si namazi, zekati e tjera. Prandaj thon shumë prej dietarëve të Islamit që aso kohe ishin obligim 2 namaze. Një namaz ishte para mëngjes dhe tjetri ishte para perëndimit të diellit, në fund të ditës, që në kuptojmë me to namazi i sabahut dhe namazi i akshamit. Prandaj Allahu i lartësuar thot në Kur'an në surën Taha: "Wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i ash-shamsi wa qabla ghurubiha", madhroje Zotin tënd para se të lind dielli dhe para se të perëndojë. Dhe po ashtu Allahu i lartësuar thot në Kur'an: "Wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i ash-shamsi wa qabla al-ghurub", përsëri madhroje Zotin tënd para lindjes së diellit dhe para perëndimit. Pra, ende nuk ishin obliguar 5 kohët e faljes, dhe i dërguari sallallahu alaihi wasallam vijonte misionin e tij duke thirrur në tauhid, në veçimin e Allahut në adhurim. Pastaj u ngjit në qiell. U ngjit sallallahu alaihi wasallam në qiell natën e Mi'rajit, që është nata në cilën u ngjit profeti sallallahu alaihi wasallam në Mi'raj. Ai fillimisht u dërgua nga Meka në Beitul Maqdes, në Palestinë, hipur në kafsh, e cila pasi mbritën në Beitul Maqdes u lidh në Beitul Maqdes. Në më pas e mori Gjibrili dhe e ngjiti profetin sallallahu alaihi wasallam me shkallë të veçanta në qiell, derisa u afrua afër Zotit të tij. Dhe Allahu madhruar, Zoti i tij, i foli pa patur ndërmjetës. Dhe profeti sallallahu alaihi wasallam, pa dritën e Allahut të lartë madhruar, pa edhe pengesën e cila e pengon Allahu madhruar nga krijesat e tij, që nuk mund ta shohin. Dhe profeti sallallahu alaihi wasallam kur u pyet dhe i than: "A e pe Zotin tënd atë natë?" Tha sallallahu alaihi wasallam: "Ra'aytu nuran", pash dritë. Në një transmetim tjetër thot: "Nurun en arah", aty kishte dritë si mund ta shihja unë Zotin tim.
Dhe kjo ishte një mirësi madhështore që Allah madhruar e nderoi profetin sallallahu alaihi wasallam duke e ngritur nga toka deri në qiellin e 7 dhe aty pa xhenetin, pa zjarin dhe më pas u kthye. Vetëm distanca që është nga qielli në qiellin tjetër është ecësh 500 vjet. Pra një njeri i cili udhton duhet të eci 500 vjet që të ikë nga njëri në qiell në qiellin tjetër, dhe kështu derisa të mbërrijë në qiellin e 7. Dhe pas qiellit të 7 kishte ujë. Dhe mbi ujin ishte kursiji, derisa pra në fund të hadithit që ka rrëfier profeti sallallahu alajhi wasallam për ndodhit e asaj nate. Dhe ky ishte një nderim që Allah madhruar i bëri profetit sallallahu alajhi wasallam, prandaj thot në Kur'an subhanalladhi asra bi 'abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa. I lartë madhruar dhe larg të metave është Allahu i cili e ngriti robin e tij natën nga al-masjidul haram, nga Qabja deri në al-masjidul aqsa. Vetëm në një pjesë të natës, asnjë natë të nuk e haxhoi në këtë udhëtim profeti sallallahu alaihi wasallam, dhe kjo ishte një gjë çudi për kohën që jetonte, sepse nuk ishin mjetet që janë sot të udhëtimit. Pra, më pas u kthye në Beitul Maqdes dhe më pas u kthye nga Beitul Maqdes në Mekë. Dhe shtrati i tij ishte ende i ngrohtë, nuk ishte ftohur. Më pas thot imami, atij ju obliguan 5 namazet. Në atë natë ju obliguan 5 namazet. Dhe profeti sallallahu alaihi wasallam u fal në Mekë thot 3 vjet. Dhe më pas emigroi për në Medinë. Profeti sallallahu alaihi wasallam ju falën këto 5 namaze që i falim edhe ne sot në këtë formë, që në momentin që u kthye në Mekë dhe erdhi sabahu, i erdhi Xhibrili dhe i zbriti shpalljen duke i mësuar kohët e namazeve dhe mënyrën e tyre, që në atë sabat në cilin u kthye profeti sallallahu alajhi wasallam nga ky udhëtim. Dhe i dërguari sallallahu alajhi wasallam u fal në Mekë 3 vjet thot. Sepse 10 vjet i kaloi në duke thirrur tauhid, edhe 13 vjet që ndrojnë në Mekë, edhe 10 vjet që ndrojnë në Medinë. Ndërsa në Mekë sa vite u fal? U fal 3 vjet sallallahu alajhi wasallam. U fal në vitin e 10, vitin e 11 dhe vitin e 12. Për sa përket viteve nga dërgesa e tij si i dërguar. Më pas u urdhërua për hijret të emigronte në Medinë. Dhe profeti sallallahu alajhi wasallam u fal në Mekë 3 vjet, pasi u obligua namazi në këtë formë që ne i falim sot, ku përsaktuan numri, mënyra e namazit, shtyllat e namazit, detyrat e namazit, u përsaktuan kohët përkatëse të namazeve, derisa pra erdhi Xhibril alayhis salam dhe i sqaroi profetit sallallahu alajhi wasallam 5 kohët e faljeve. Dhe pasi kaluan këto 3 vjet duke u falur në Mekë, u urdhërua të emigronte dhe të shpërngulej në Medinë. Më pas profeti sallallahu alajhi wasallam emigroi në Medinë, dhe nga momenti që ai mbriti në Medinë dhe emigroi për në Medinë, fillon kalendari sipas hijretit të profetit sallallahu alaihi wasallam. Dhe me kaq mjaftojmë për sot për të vazhduar në ditët në vijim në pjesët e tjera të kësaj broshureje. Sallallahu alaihi wasallam ala sayidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ecma'in.